Ju përshëndesim të ndëruar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Qyteti Durrësit ka përkujtuar sot 7 prillin e vitit 1939, ditën kur vendi ynë u pushtua nga Italia, duke u bërë kështu edhe pjesë e rezistencës antifashiste gjatë gjithë viteve të luftës së dytë botërore. Në ceremoninë e organizuar me këtë rast, pranë bustit të heroit Mujo Ulqinaku, u përkujtua edhe qëndresa e patriotëve dursak kundër pushtuesve fashist, qëndresë që do të vazhdonte deri në çlirimin e vendit. Është përkujtuar në Durrës 76 vjetori I rezistencës popullore antifashiste. Si sot më 7 prill të vitit 1939, Italia fashiste pushtoi Shqipërinë duke u përballur me një rezistencë të fortë popullore, ku shumë patriotë vendas luftuan për liri dhe dinjitet kombëtar, duke krijuar një front të bashkuar antifashist për ta shndruar qytetin në simbol të qendresës kombëtare kundër pushtimit fashist. Në këtë rezistencë antifashiste, banorëve dursak ju bashkuan dhe patriotë të tjerë të shumë të ardhur nga të gjitha anët e vendit. Në këtë ceremoni përkujtimore merrnin pjesë përfaqësuesit më të lartë të pushtetit vendor, kryebashkiaku Vangjush Dako, prefekti Roland Xhelilaj, kreu I qarkut Alfred Mullaraj, deputet I qarkut, përfaqësues të organizatës së veteranëve të luftës antifashiste nacional shqiptare dhe shumë qytetarë dursak. Fjalën e rastit në këtë ceremoni e mbajti drejtori I arsimit, kulturës dhe sportit në Bashkinë e Durrësit Ardian Gura, I cili në fjalën e tij e cilsoi 7 prillin si një ndër datat më historike për gjithë Shqipërinë dhe në mënyrë të veçantë për Durrësin, ku sot 76 vjet më pas vim në këtë shesh me një ndjenjë të lartë krenarie për të kujtuar ata që nuk ushtyen as jetën e tyre për lirinë e atdheut. Si sot 76 vite më parë, Italia fashiste ushtroi Shqipërinë duke u përballur me patriotët Shqiptar që luftuan për liri dhe dinjitet. Ishim të varfër, por Shqipëria ishte një vend I pasur me burra e gra idealist dhe ata ishin krisat e para antifashiste në Europë, ndërkohë që gjithë bota rrezikohej nga çizmja e fashizmit. Nderim dhe mirënjohje të thellë për gjithë ata. Kjo datë shënon dhe aktin më madhor patriotik në emër të lirisë, të asaj lirie që u arrit me gjak e sakrifica nga ata bi e bia që duke bërë detyrë ndaj dheut ngritën lart dinjitetin kombëtar, ruajtën pavarësinë e tij dhe rreshtuan Shqipërinë përkra aleancës antifashiste. Më pas, pranë bustit të heroit Mujo Ulqinaku, u kryen homazhe dhe u vendosën kurora me lule në emër të pushtetit vendor në Durrës, deputetëve të qarkut, organizatës së veteranëve të luftës dhe qytetarëve dursak. Pasojat e rreshjeve janë ende të dukshme në zonën e Shkozetit, pasi ato kanë shkaktuar dëme të shumta materiale, veçanërisht në bizneset përgjatë rrugës kryesore. Uji ka hyrë kudo duke prekur gjithçka ka gjetur përpara. Në Shkozet as investimi prej disa miliona eurosh për ndërtimin e mbikalimit nuk e zgjidhi problemin e rrjetit të bllokuar të kanalizimeve. Dhe tani kur kanë kaluar më shumë se 24 orë nga përmirësimi I motit, ujrat janë ende atje pasi nuk kanë se nga të largohen. Reshjet e shiut dhe të breshërit, si edhe përmbytjet që ato sollën për shkak të rrjetit të kanaleve kulluese të bllokuara, kanë shkaktuar dëme jo vetëm në shtëpitë e njerëzve në qendrat e banuara, por edhe në subjektet e biznesit, e veçanërisht ato në zonën e Shkozetit në Durrës. Ndërtimi I mbikalimit tek rrethrotullimi I Shkozetit nuk ka zgjidhur as pak problemin e kahershëm të rrjetit të bllokuar të kanaleve. Edhe pse reshjet pushuan një ditë më vonë, ujërat kanë mbuluar gjithë rrugën kryesore duke përmbytur edhe mjediset e ndryshme në të dy anët e saj. Pavarësisht investimit për miliona eurosh për ndërtimin e mbikalimit, përsëri kjo zonë nuk I shpëtoi përmbytjeve. Zona e Shkozetit, e cila numëron afro 20.000 banor, ka edhe një numër të madh biznesësh, të cilat kontribuojnë në masë të konsiderueshme në mbushjen e arkës së bashkisë së Durrësit. Por shërbimi që ata marrin është thuajse inekzistent. Pak më në thellësi të rrugës gjenden edhe të tjera biznese, të cilat për shkak të kanaleve të bllokuara kanë pësuar dëme të jashtëzakonshme. Domatja nuk duron 24 orë që tri I përmbytur. Edhe jemi të marrum. Sa arriti thellësia e ujit në këtë zonë? Si e kanë 40 metra më në serës. Në radhë parë ne kemi domatën që nuk e duron fare këtë sezon që ka këtë shi që na ka rani. Plus kastravecin, edhe rrukula që është një bim shumë delikate, që është me shpim shtrejt bile për ne që plasim, por amo që kjo të përmenë bërë këtë efekt është se kanalet që janë rrëth, janë shumë të blokura, nuk ka njëri që I kontrodonë. Si kudo, pas kësaj që ndodhi në Durrës, I cili u mbushi gjithë me ujë pas disa orë reshjesh,
edhe këtu njerëzit kërkojnë ndërhyrje urgjente nga shteti në sistemimin e rrjetit kullues në mënyrë që të mos përsëriten më të tilla përmbytje. Në rrugën kryesore të Shkozedit me qëllim largimin e ujrave dhe lirimin e rrugës u desh ndërhyrje e pompave të mjeteve zjarfikse, ndonse nuk është kjo mënyra largimit të ujrave nga rruga. Partia Republikane ka zhvilluar një mbledhje të strukturave të saj në qytetin e Durrësit, lidhur me situatën para zgjedhjeve vendore të 21 qershorit në bashkinë e Durrësit dhe në njësitë të tjera vendore. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu ka diskutuar me strukturat lokale hapat që do të ndërmarrë kjo parti në prag të fushatës elektorale. Partia Republikane ka zhvilluar në Durrës një takim të strukturave të saj vendore ku është diskutuar situata para zgjedhore në vend. Me 21 qershor në të gjithë vendin zhvillohen zgjedhjet për krerë dhe bashkive, zgjedhje këto që vijnë pas ndarjes së re territoriale. Në bazë të ndarjes së re, në këto zgjedhje do të garohet vetëm për 61 njësi vendore. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu i ka bërë një pasqyrë të përgjithshme gjendjes aktuale në të cilën gjendet vendi për shkak të keqqeverisjes së mazhorancës Rama Meta. Në fjalën e tij, Mediu ka folur për ndërtimin e koalicionit opozitar dhe procesin e negociatave me qëllim përcaktimin e kandidatëve të çdo njësie vendore. Në këtë këndvështrim, teksa ka biseduar me strukturat vendore, duke marrë parasysh afrimin e fushatës zgjedhore, Mediu ka diskutuar edhe hapat e mëtejshëm që do të marrë Partia Republikane. Deti ishte tema kryesore 90 punëve në pikturë të tre autorëve të ndryshëm, të cilët erdhën së bashku me një ekspozitë në Galerinë e Arteve Nikolet Vasia në Durrës. Me pasionin e tyre për pikturën, ata kanë sjellë në Kanavaç madhështinë e detit, duke shërbyer edhe si promotor të bukurive natyrore të qytetit të Durrësit. Prej disa ditësh qëndron e hapur në Durrës ekspozita e përbashkët me rreth 90 punime të tre autorëve: Edlir Kasaruho, Ergys Faja dhe Ana Nina. Deti me madhështinë e tij dhe gjithçka që ofron përbën tematikën kryesore të 40 punimeve të Ana Ninës, njërës prej tre autorëve të kësaj ekspozite. Mesazhi i kësaj ekspozite, Deti bashkon artin, jemi disa miq artist të mbledhur për të më ndihmuar dhe mua për të përcjellur. Na jep si shpat më tej disa vepra me duart, na jep një dorë për shkollën e Velës. Qëllimi i kësaj ekspozite është për sensibilizimin, që të fillojmë të shohim më shumë nga Deti, dhe të ta përdorim detin dhe të japim një mundësi të ardhmes që të jo vetëm të luajmë me detin, po detin dhe ta forcoj, kështu që unë kam pikturuar tërë dimrin detin tim dhe shpresoj të pëlqehet dhe të dëgjohem. Ana Nina, kjo vajzë drusake me pasion të veçantë pikturën, është prej vitesh promovuese e sportit të velave në vendin tonë, si dhe themeluese e shoqatës sportive Yacht Club Albania. Ekspozita do të qëndrojë hapur për art dashti drusak deri në fund të këtij muaji. Partia Demokratike ka denoncuar sot dhënien e lagunës së Patokut vëllait të deputetit socialist Armando Prenga. Në një deklaratë për mediat nga Selia Blu, sekretari për sigurinë, rendin publik dhe luftën kundër krimit në Partinë Demokratike Bashkim Shehu, ka bërë të ditur se me një tender të dyshimt në shkelje të gjithë kritereve teknik, vëllai i deputetit Prenga ka arritur të marrë lagunën e Patokut. Sipas Partisë Demokratike, ky rast dëshmon lidhjet e kryeministrit Edi Rama me krimin, pasi ekzistojnë informacione se deputeti Armando Prenga ka një të kaluar kriminale në Itali dhe në vende të tjera të Europës. Dhënia e lagunës së Patokut, një prej pasurive kombëtare vëllait të deputetit Armando Prenga, është padyshim thellimi i inkriminimit. Me një tender të dyshimt në shkelje të gjitha kritereve teknike, vëllai i deputetit Edi Ramës ka arritur të fusë në dorë këtë aset të çmuar, edhe pse ka një kompani të ngritur enkas prej 2 muajsh. Armando Prenga, për të cilin ka informacione për aktivitet kriminal në Itali dhe vendet tjera të Europës, me identitet të ndryshuar për shkak të problemeve me drejtësinë, po i forcon lidhjet me Edi Ramën përmes biznesit korruptiv dhe në kurriz të dhjetra peshkatarëve që mbanin familjet e tyre deri më sot me këtë aktivitet në lagunën e Patokut. Kjo është skema inkriminimit në veprim dhe këtë po bën Edi Rama me ndarje favoresh të majme me të inkriminuarit që ka futur në administratë, në zyra, në partinë e tij e deri në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë.
Ish ministri i financave dhe deputeti aktual i Partisë Demokratike Ridvan Bode ka hedhur poshtë akuzat e ngritura nga Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive. Deputeti demokrat ka deklaruar se në respekt të ligjeve në fuqi ai e ka deklaruar pasurinë, duke bërë të ditur se do të padis krijon e këtij institucioni për shpifje dhe denigrim të figurës. Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive ka bërë të ditur se ka depozituar në prokurorinë e përgjithshme një padi ndaj deputetit Bode për refuzim të deklarimit të pasurisë. Deputeti i Partisë Demokratike Ridvan Bode, ish-ministri i financave në kabinetin Berisha, ka deklaruar se ai ka respektuar gjithë kuadrin ligjor në fuqi mbi deklarimin e pasurive, duke kundërshtuar kështu akuzën e bërë sot publike nga Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive. Në një prononcim për mediat, ish-ministri i financave Ridvan Bode, duke hedhur poshtë akuzat, ka shtuar se ati në asnjë moment nuk i ka ardhur ndonjë njoftim nga Inspektorati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive për t'u paraqitur para këtij institucioni për dhënë shpjegime për mënyrën e burimit të pasurisë së tij apo familjarëve të tij. Në të njëjtën kohë, Bode ka theksuar se do të bëjë një kundërkallëzim ndaj kreut të Inspektoratit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive, Shkëlqim Ganaj, për denigrim të figurës. Unë jam përmbajtur ligjit, kam bërë deklarimet sipas ligjit për pasurinë. Nuk kam pasur asnjë rast që të më kenë ardhur njoftime, ka thënë Bode, duke shtuar se do të bëjë kundërkallëzim dhe Shkëlqim Ganajt për denigrim të figurës sime. Ndaj këtij rasti ka reaguar edhe Partia Demokratike, duke e cilësuar këtë si një porosi politike të Edi Ramës dhe Ilir Metës për të sulmuar opozitën. Sipas Partisë Demokratike, me këtë manovër të dyshës Rama Meta, synohet të largohet vëmendja nga korrupsioni në qeveri. Do t'ju njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Muzeu Etnografik i Elbasanit ndodhet në një godinë të ndërtuar në fundin e shekullit të 18, e cila në vetvete është monument kulture i rëndësisë së veçantë. Por prej 32 vitesh godina nuk është restauruar, duke bërë që sot ajo të jetë në gjendje të mirueshme. Drejtuesit e Muzeut Etnografik në më shumë se një rast kanë hartuar projekte duke kërkuar fonde nga Instituti i Monumenteve të Kulturës për ndërhyrje riparuese, por ato asnjëherë nuk janë akorduar. Muzeu Etnografik i Elbasanit ka më se 32 vjet që nuk ka njohur asnjë lloj investimi në total. Kjo situatë ka bërë që ky monument i rëndësishëm kulturor i kategorisë së parë të rrezikojë shembjen dhe degradimin e tij. Por nga rëndësia Muzeu Etnografik renditet tek më të veçantët në Shqipërinë e Mesme, e megjithatë kjo nuk ka ndërgjegjësuar organet kompetente të investojnë. Drejtori i këtij monumenti kulturor, Kreshnik Belegu, shpreh se për sos investimeve modeste të kryera nga pushteti lokal, ky institucion pavarësisht vlerave të shumta është lënë harrez. Zoti Belegu shprehet i ndihnuar me Institutin Kombëtar të Monumenteve, i cili me politikën që është duke ndjekur, po rrezikon seriozisht monumentet kulturore origjinale, siç edhe etiketohet Muzeu i Elbasanit. Muzeu Etnografik i Elbasanit është një ndërtesë e fundit shekullit 18, ose më saktë viti 1791. Padyshim është nga godinat karakteristike, mbi të mund të jetë e veçantë si shtëpi me çardak, ose janë shumë pak ato në Shqipërinë e Mesme. Dhe për nga lloji i saj është një monument kulturor i kategorisë parë. Kreu muzeut apelon se Muzeu Etnografik i Elbasanit ka nevojë imediate për investime, duke vënë theksin se monumentet të tilla ndikojnë pozitivisht edhe të vetë komuniteti. Godina normalisht jo ka nevojë, por ka shumë nevojë për restaurim. Për ne përmend edhe atë vitin 1983, që ka qenë hera fundit që Instituti i Monumenteve të Kulturës ka bërë restaurimin e saj, dhe mbas kësaj pasaj godina u kthye në muze. Sidomos tani vitet e fundit, me gjithë përpjekjet që ne kemi bërë si me fondet e bashkisë, që normalisht çdo vit ora kemi lyer, kemi ndërruar çatin. Pra me aq mundësi sa ka pas bashkia na ka ndihmuar për këtë qëllim, por tani për shkakun ka nevojë për një ndërhyrje shumë më të madhe. Muzeu Etnografik i Elbasanit daton 220 vjet më parë. Brenda kësaj godine ekzistojnë 800 objekte të ralla. Muzeu përmban kuadrin historik, zejtarin, me rreth 80 lloj zejesh, veshje tipin e banesës qytetare karakteristike elbasanase.
Në qarkun e Elbasanit, 106 mësues janë punësuar në bazë të pikëve të fituara në testimin e organizuar pak muaj më parë në kuadër të projektit Mësues për Shqipërinë. Bëhet e ditur se një pjesë janë punësuar me kontrata të përhershme, ndërkohë që ka edhe prej tyre që janë marrë në punë me kontrata të përkohshme. Përzgjedhja e mësuesve për vendet e lira të punës është të bërë duke i dhënë përparësi atyre që kishin rezultatet më të mira në testimin e organizuar. Nga portali mësuesve në Elbasan ja punësuar gjithsej vetëm 106 mësues në profilin e tyre. Përzgjedhja është bërë në bazë të rezultateve dhe pikëve që kanë marrë. Sipas drejtoreshës së arsimit në Elbasan, Jonida Cungu, 55 mësues ja punësuar me kontratë definitive dhe 54 të tjerët kanë kontratë përkohshme. Kryesisht ata janë punësuar në profilet e ciklit fillor, anglisht dhe matematik. Sipas Cungut, portali është transparent dhe masë është vendosur që të respektojë punësimin e mësuesve sipas renditjes. Doktoria arsimore janë rajonale, ka vijuar me punësimin e tyre si pas renditjes së pikëve të cilët ato kanë pranë renditjes së portalit. Deri tani kemi arritur në 109 të punësuar, ku 55 për tyre kanë shkuar në vënde të lira, ndërse 54 për tyre kanë shkuar me kontratat të përkoshme. Ne vijojmë gjithë dit me emërimet po nga portali Mësues për Shqipërinë. Profilet të cilët kanë pasur më shumë të punësuar kanë qenë kryesisht cikli fillor ose cikli ulët, anglisht si dhe matematik. Ndërsa profilet e tjera kanë patur një punësim më të pak këtë për shkak të vendeve të cilët kanë qenë më të pak në dispozicion për t'u dhënë pikërisht mësuesve fitues të portalit. Portali Mësues për Shqipërinë është një shërbim online për mësuesit. Në të shfaqen emrat e atyre që u nështruan provimit dhe pikët që fituan. Kjo është pjesë e reformës së qeverisë Rama, që synon punësimin e mësuesve sipas meritokracisë. Do të kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Pavarësisht se bashkia e Barit akordon afro 5 milion euro në vit për mirëmbajtjen e rrugëve, një pjesë e mirë e tyre janë ende në gjendje të amortizuar. Kudo ka gropa, vende ku asfalti është i dëmtuar, si edhe punime të kryera pa kujdes dhe në shkelje të rregullave në fuqi. Vetëm vitin e kaluar bashkia e Barit është përballur me mbi 900 ankesa për aksidente rrugore të ndodhura si pasojë e rrugëve të dëmtuara, por gjendja ende nuk ka ndryshuar. Një pjesë e rrugëve të qytetit të Barit në Itali janë të jetë amortizuara, duke sjellë kështu probleme të shumta për qarkullimin e automjeteve dhe sigurinë rrugore. Pavarësisht se fondet që bashkia e Barit vënë në dispozicion të mirëmbajtjes së rrugëve janë të konsiderueshme, ato duket se kurrë nuk mjaftojnë për të zgjidhur të gjitha problemet. Vitin e kaluar u akorduan 4 milion euro, ndërsa për këtë vit janë parashikuar të investohen 5 milion euro. E me gjitha të, edhe vetë drejtuesit e bashkisë e pranojnë se nevojat janë për shumë më tepër. Një pjesë e mirë e rrugëve paraqet dëmtime në asfalt, gropa, puseta me defekt, ndërkohë që ka edhe mjaft dëmtime të ardhura nga ndërhyrjet në rrugë, ndërhyrjet të cilat janë kryer jashtë kritereve teknike. Problemet që këto dëmtime paraqesin janë të shumta, mes tyre edhe ankesat pa fund të njerëzve për rrezikun që ato kanë. Vetëm gjatë vitit 2014, pranë bashkisë së Barit janë depozituar mbi 900 ankesa për aksidente rrugore që kanë ndodhur si pasojë rrugëve të dëmtuara. Madje disa prej ankesave kërkojnë edhe shpërblim për dëmin e kryer. Pranë bashkisë së Barit mësohet se plani i investimeve për riparimin e rrugëve parashikon ndërhyrje të vazhdueshme në disa drejtime njëherësh, por gjithsesi riparimi i plot do të kërkojë kohë. Jam i gatshëm të zhvillojmë një referendum të mundshëm mbi formën e shtetit nëse është e mundur dhe e domosdoshme. Kjo ka qenë deklarata e presidentit Ukrainas Petro Poroshenko në Komisionin Parlamentar për rishikimin e kushtetutës. Sipas këtij referendumi mund të thirret për të parë nëse bashkombësit e tij janë dakord për federalizimin e vendit, gjë për cilën ai vetë është skeptik. Presidenti Ukrainas Petro Poroshenko është shprehur pro një referendumi drejt një shteti më të decentralizuar. Sipas tij, kjo do të thotë më tepër hapësira për veçqeverisje për rajonet e filoruzve në lindje të vendit. Referendumi sipas marrëveshjes së Minskut mund të mbahet në fund të këtij viti. Presidenti Ukrainës Petro Poroshenko ka deklaruar gjithashtu se ai është i gatshëm të mbajë një referendum në vend për të parë nëse bashkombësit e tij janë dakord për federalizimin e vendit, gjë për të cilën është skeptik.
Unë jam i gatshëm për të mbajtur një referendum në lidhje me strukturën e qeverisë, në qoftë se ju mendoni se është e nevojshme, tha Poroshenko në komisionin që do të mbikëqyrë reformën kushtetuese. Sipas tij, sondazhet e opinionit tregojnë se gati 90% e ukrainasve do të votojnë për të mbajtur modelin e shtetit unitar, por kjo me shumë gjas do të cilë reagime nga rebelët pro-rus në lindje, të cilët kërkojnë autonominë e tyre. Megjithatë, kreu i Kievit, i cili e ngriti këtë diskutim në takimin e parë të reformës kushtetuese, u shprej gatshëm për të nisur referendumin. Miratimi një kushtetute të re deri në fund të 2015-s është një nga pikat e planit të paqes të nënshkruar në Minsk me ndërmjetësinë e Francës, Gjermanisë, Rusisë dhe Ukrainës. Forcat ushtarake të Kenjas kanë nisur bombardimet në Somalin fqinje në shenjë hakmarrje kundër sulmit terrorist që u mori jetën 148 studentëve në Universitetin e Garissas. Objektivi këtyre sulmeve janë pozicionet e militantëve islamik të grupit Al-Shabab, të cilët javën e kaluar vranë 148 persona. Lajmi është konfirmuar nga një zëdhënës i ushtrisë keniane, sipas të cilit janë goditur kampet Al-Shabab në geto, krahinë që përdoret pikërisht për të futur në territorin e Kenjas. Kenya është kundër përgjigjur sulmeve terroriste ku humbën jetën 148 student në një kampus universitar. Avionët luftara kenian kanë bombarduar të hënën pozicionet e militantëve të Al-Shabab në Somalin fqinje si kundër përgjigje e këti sulmi makabër. Lajmi është konfirmuar nga zëdhënës të ushtrisë keniane, si pas të cilve janë goditur kampet të Al-Shabab në Gedo, krahin që përdoret pikërisht për të futur në teritorin e Kenjas. Ndërkaq të dielën e pashkëve, forcat të shumta ishin vendosur në të gjitha kishat e vendit për të siguruar mbërvajtjen e aktiviteteve, pasi militantët e Al-Shabab kanë kërcënuar se do të ketë sërish gjakderdhje. Që prej ditës së enjte, në Kenya është shpallur gjendja jashtëzakonshme, ku qytetarëve u lejohet të qarkullojnë vetëm nga mëngjesi deri në muzg. Megjithatë, qytetarë të shumtë fajsojnë qeverinë për pamundësinë e parandalimit të sulmit tragjik, që është i disati prej formimit të grupimit terrorist Dege Al-Qaedës në Afrikë, përgjegjës për më shumë se 400 viktima. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër, ju mund t'i drejtoheni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim në edicionet e ardhshme.